Fix Fare denoncoi masakrën mjedisore në lumin e Vjosës, ku një kompani ndërtimi po shfrytëzon këtë lum pa leje. Qindra kamion të tonazhit të rënd marrin përdit xhavor në fshatin Hambar në Fier, duke e kthyer zonën në një kantier të madh. Ekskavatorët lëvizin në një distancë prej disa kilometrash, duke marrë xhavor dhe duke lënë pas gropa të mëdha, të cilat janë mbushur me ujë. Gërryrja e lumit bëhet vetëm disa metra larg vendit, ku Vjosa del për vit nga shtrati, duke përmbytur mira hektar dhe banesa në fshatrat e Fierit dhe Vlorës. Tregoj sepse sa të pamëshirshëm janë ndaj fshatit të Hambar. Shikoni, shikoni, vetëm shikoni edhe asgjë tjetër. Ky fshat është drejt përmbytjes. Banorët e fshatit të Hambar para disa javësh protestuan kundër shfrytëzimit të lumit, duke ndalur dhe kamionët e firmës. Sipas tyre, dalja e Vjosës nga shtrati ndodh në fshatin Hambar dhe Kashisht. Ky i fundit është vetëm 2 kilometra larg pikës që po gryhet në breg të këtij lumi, dhe sa herë që ka përmbytje banorët e atij fshati largohen nga banesat, ndërsa kanë dëme të mëdha në bujqësi dhe blegtori. Gjatë investigimit të Fix Fare u faktua se firma Shkëlqimi 07 nuk kishte leje shfrytëzimi dhe drejtuesit e saj nuk dinin as koordinatat ku duhet të merrni xhavor. Mjetet e firmës lëviznin ku të mundin, pa asnjë piketim dhe më pas zona e shfrytëzuar nuk rehabilitohej, duke rrezikuar jetën dhe pronat e banorëve të fshatrave. E gjithë kjo situatë ndodh vetëm 16 muaj pas përmbytjeve masive që shkaktoi Vjosa në fshatrat e Fierit dhe Vlorës, duke rrezikuar mira familje. Ndërka i xhavori i marrë në Vjosë shkarkoi bus rrugës Levan te Pelen. Neve këtu po punojmë për llogaritë të Albedinut të bypass të Fierit. Ne kemi një kontratë me ata për marrjen e inerteve. Leja, ju jeni Shkëlqimi 07. Leja është Albedingut, është kompani. Aha. Kemi bar. Leja për shfrytëzimin e lumit. Për shfrytëzimin ne kemi kontratë me ata. Ata kanë ne kemi përpunimin dhe furnizimin e atyre deri në vitin 2021 deri në barimin e bypassit. Po ju keni për shfrytëzim brenda në lum? Ne kemi kontratë me ata. Ata kanë leje. Ne kemi marrë në njerëzit dhe përpunimin. Ata thonë boll. Në firmën që po ndërton bajpasin e Fierit të pyetur nëse kanë apo jo leje shfrytëzimi për lumin Vjosë, drejtuesi thonë se prej disa ditësh kanë shkëputur çdo marrëveshje me kompaninë Shkëlqimi 07.